E mojnë një shimë për se cilin që se din mos e fejkit. Se vish vitëm për gjështin, drill në qëllim. Nja tre mojnë nga që për të ntim. Për cilin do që provokon fjolla dhe kote dështim. Lep dashni, e mojnë e karakterin. Mus ma ly mu shefin se vime ta prish kondicionerin.